bëhet ndryshe. Jam sigur që edhe brenda partive të vjetra, edhe ata e vuajnë, do të thënë, ka individ aty që nuk ndoshta stalin në publik, po që e vuajnë njësoj. Mirë, se ka reagime publike plot, për shembull një ndër ta që është edhe antari Partisë Demokratike që drejton sot Sali Berisha, Myslim Urizi për shembull. I ka bërë në mënyrë tregull reagimet e tij dhe ka paralajmëruar padinë kushtetuese etj etj, pra është kategorikisht kundër kësaj, kështu që ka edhe nga radhët e tyre, është e vërtetë. Jam i bindur. Tani, sepse janë pakt. Kush janë problemet me sistemin? Për ta shpjeguar thjesht, çfarë duan të bëjnë këta është kjo. Këta duan të krijojnë një karrocë. Pra le të them, PD-ja krijon një karrocë. U thot në Tiranë, unë ke kjo karroca do fus 12 parazit. Pra njerëz se cilët kanë s'kan vota, janë si janë popullor, këta do bëjnë deputet. Pa u bërë këta, askush tjetër brenda listës PD-s nuk ka shanse të bëhet deputet. Pra, ka një listë të mbyllur, një listë e hapur, por fillimi është lista e mbyllur. Dhe tani këta të tjerë që janë lista kryetarit. Këtë e përgatit kryetari, është e mbyllur, është bunker, te nuk e dim sa vota ka secili nga ata. Dhe të gjithë të tjerë që janë ke lista e hapur shtyn këtë karrocën. Po e kaloi kjo karroca, pra po futën 12 deputet, pastaj fillon 13, 14 është nga lista e hapur. Kjo krijon disa probleme. Problemi i parë është me votuesin. Sepse votuesi ke lista e hapur mund të ketë zgjedh një person që i duket si njeriu më i denj për ta përfaqësuar. Dhe bën 50.000 njerëz e votojnë këtë kandidatin ke lista e hapur. Ai nuk po e do deputet, pa u futur këta, që si njeh njëri, që si do njëri. Kështu në këtë pikë shkelet barazia e votës, sepse 50.000 zgjedhës nuk kanë më përfaqësues në tyrën parlament që e kanë votuar, por do shkojë dikush tjetër që e ka zgjedhur partia me disa. Po edhe pa u bërë ndryshimet sa deputet ke që kanë marrë të tjerë vota më shumë edhe në parlament janë të tjerë. Ka një diferencë, sepse në 2021-shin ne e dinim sa vota kishte secili. Tani nuk do ta dim më. Pra këta që janë ke karroca, ne nuk e dim sa vota ka secili nga ata, se nuk do ta marrin vesh kurrë, se ti s'ke mundësi të votosh për ta. Pra Sali Berisha dhe Edi Rama në marrëveshje, janë marrë vesh me njëri tjetrin, i kanë heq votuesit të drejtën, për votuesit vet, i kanë heq të drejtën për zgjedh. Për të thënë që shiko, ne të duam shumë sekretar ty, po këtë njeri nuk e duam deputet. Nuk duam na përfaqësoj ky, duam këtë tjetrin. Ja ka heq të drejtë. I kanë thënë, "O merrni listën time, o bëni çfarë doni." Kjo është çështja e tyre. Pa dyshim që shkelet barazia e votës dhe shkelin parimet kushtetuese. E dyta, që është dhe më skandaloze, ata thonë, jo vetëm ne si parti, jo vetëm PSPD, nuk do t'i hapim listat, pa asë një smathurë nuk mund t'i hapi. Pra me qëtë drejt, PSPD-ja dhe PD-ja, i thot një smathurë, edhe ti do ishte zbë me listë mbyllur, se unë nuk dua t'i me listë mbyllur, unë dua të kandidoj me listë hapur, e kuptoj? Ta lërë preferenciale, po themi. Sepse kjo është një, në rastin më të mirë është një drejtë. Pra dhe në interpretimin që i ka bërë gjykata kushtetuese, thotë që partit, për shkak të disiplinës së tyre të brendshme, mund të gjejnë mekanizma për mos ta lënë 100% të hapur listën. Pra ja jep si të drejtë partisë, po jo si detyrim. Pra nuk mund të thotë tash edhe nisë madhure është detyruar apo Shqipëria bëhet është detyruar të hyjë me të njëjtin standard me PS-n dhe PD-n. Dhe kjo është lehtësisht e rrezikshme nga gjykata kushtetuese, se s'ka asnjë argument. Pra nuk ka asnjë argument kushtetues që dy parti që e kanë në dorë këtë punë, t'ja imponen standardin e vet të gjithë subjekteve tjera. Plus pse diskriminimi që ndodh aty, sepse në këto zgjedhje, të vetmit votues që kanë një shans të zgjedhin nga lista e hapur, janë votues të PS-s. Votues të PD-s nuk do kenë asnjë shans të zgjedhin, sepse 43 parat janë të mbyllur, pa aq kanë. Është qartë, nuk është. Kështu që praktikisht ata s'do kenë. Ka përcen shifra shumë. Ata s'kan mundësi të zgjedhin. Pra votuesit PD-s i diskriminohen se heqet mundësia për zgjedh dhe për vajsusën e vet. Tani kjo është situata. Ne do të çojmë gjykatë kushtetuese, unë e bindem që do. Është dërguar një padije parë. Është, është. Nga Dashamir Shehi në Mosgaboj. Janë një grupim, Dashamir Shehi. Jo, me në krye, ka qenë firma e Dashamir Shehit. Po. Kështu që po ju të tjerë tani çfarë po bëni gati? Kemi disa argumente të ndryshme. Ata janë marrë me aspektin teknik se si është votuar, se si është publikuar, pra çfarë ndodh është që gjykata kushtetuese i bashkon gjithë paditë dhe na fton të gjitha palëve për të mbrojtur çështjen tonë dhe sigurisht pastaj edhe palën tjetër për të mbrojtur zullumin e vet. Gjithsesi pavarësisht kësaj, ne do hyjmë me listë hapur.
edhe me këtë sistem, edhe si u gjykata kushtetuese mos arrezoj. Do gjejmë mekanizma, do vëm kandidat fiktiv ke lista mbyllur, do thrasim prindrit, gjyshrit, do të futën nga e list, t'japin dorëheqjen, ta çaktivizojmë atë listë edhe dalim. Kemë kandidat fiktiv funksionon pastaj, është një kamuflim i mirë. Po mund të marrim prindrit tan, mund të marrim gjyshrit tan, ata t'i hapin rrugë të rinjve, ndryshe nga gjyshrit e PD-s edhe të PS-s. Dhe automatikisht e çaktivizojmë listën e mbyllur e dalim gjithë lista hapur. Por ne nuk mund ta lejmë që ta imponojnë këtë standard dhe ne nuk mund të lejmë që votuesët tan të mos kenë të drejtë të zgjedhin. Pra, në gjithë votuesit e Shqipërisë, vetëm votuesit e PS-s kanë drejt të zgjedhin kandidatët e vet. Kjo është e pa drejtë. Por është anti kushtetuese. Po. Duke qenë padyshim, ata do zgjedhin atë pjesën e mbetur. Pra do fusin një herë këta që ka futur kryetari në furr, pastaj dali buka kryetarit dhe mirë me këtë fërmijet, i pje po shprehni bindjen që PS do të fitojë sërish bindshëm. Jo. Unë besoj. Po nuk po e merrni të mirë qen këtë. Unë po e marr të mirë qen që PS-ja do marrë më shumë se 43 deputet. Tani nëse ju mendoni që nuk do marrë më shumë se 43 deputet, atëherë ndoshta unë po jap më shumë kredite se ç'duhet. Po duke pas parasysh që PS-ja ka 10 patronazhistësh, ka 220.000 njerëz në administratë, ka oligarkët që punojnë si zgjatimi i administratës, unë besoj që nuk do ishte e vështirë për ata të marrin më shumë se 40 deputet. Por nuk është se më intereson kjo pjesë. Mua më intereson votuesët e forcave të reja, të cilët në këto zgjedhje duhet të kenë të drejtë të zgjedhin dhe do të kenë të drejtë të zgjedhin. Pra, ka e lista hapur, ai do të rendisi do të përfaqësohet nga Endriti, do të përfaqësohet nga Pano, nga Adriatiku, nga Edlira, është zgjedhja e tij. Keni marrë ndonjë mbështetje të shtuar, nuk e di, nga faktorë të ndryshëm këto kohët e fundit? Faktori ndërkombëtar, ndoshta edhe nga sipërmarrja, për shembull për të qenë mbështetës financiar, se tani vjen dhe fushata përpara, apo nga faktori ndërkombëtar, ne kemi marrëdhënie shumë të mira, kemi pas vazhdimisht, kemi pas edhe mbështetje për disa aktivitete ndryshme nga organizata ndërkombëtare. Për sa i përket sektorit privat, në çdo vend tjetër nuk do ishte një problem. Në Shqipëri është pak problematike, sepse një pjesë e mirë atyre që i kanë parat, i kanë përmes tenderave publik, i kanë përmes koncesioneve publike, janë pasuru duke i rënë kurrizë shqiptarëve. Kështu që unë personalisht jam pak skeptik, qëndroj distant, por ata nuk besoj që na kanë qef, duke pas parasysh që ne disa për atyre kemi çuar spak. Kështu që në këtë pikë s'kemi nevojë, fatmirësisht ne në zgjedhjet e 2021-shit kemi kaluar pragun për të marrë mbështetje nga KQZ-ja. KQZ-ja na jep një buxhet vjetor. Aktivistët tan kontribuojnë vullnetarisht. Pushatat tona janë njerëz zakonisht modeste. Sot janë mundësitë që janë si ky komunikim për shkakun nuk në median tradicionale, për shumë këj komunikim do kishte një kosto të jashtë zakonshme financiare, koha televizive e tjerë. Sot është bërë shumë e letë komunikosh me njerësit. 2025-a zgjedhjet parafrojnë disa muaj në ndajnë. Mendoni ju se do të na gjejnë me këtë panorama aktuale politike, i referohem këtu zhvillimeve që priten nga drejtësia, nga SPAK, për të pasur një tjetër foto finale në zgjedhjet e 2025-s, si keni ju pritshmërit? Unë besoj që 2025-a do ta gjej Sali Berishën, Ilir Metën, Erjon Velin të paktën në burg. Kështu që në këtë pikë do jetë një skenë pak më e ndryshme politike. Por gjithashtu besoj që kanë ngelë edhe disa grupe të tjera të strukturuara kriminale që kanë goxha impakt në zgjedhje, të cilët janë ende jashtë. Besoj që brenda vitit dhe ata do shkojnë në burg. Gjithashtu ne kemi çuar disa kallëzime në SPAK për disa oligark dhe ministra, të cilët sot në fakt janë shtylla kryesore e pushtetit Edi Ramës. Edhe ata besoj që deri në fund vitit minimalisht do të jenë statusin e të pandehurit. Kështu që besoj që 2025-ën do kemi një PD të dërmuar dhe një PS të çmontuar. Kështu në këtë pikë
ndryshimi do ndodhi më shpejt se se ç'u e mendoni, apo se se njerëzit e mendojnë me atë skepticizmin që kthejnë kokën mbrapa edhe projektojnë të ardhmen duke menduar që ardhmja do jetë njësoj si e shkuara. Në fakt jo, sepse 2025 ka qenë vit shumë i rëndësishëm për Shqipërinë.